Agjencia e modelingu Doni Models është duke kryer përgatitjet intensive pasi në muajin korrik do të vi mes filatën e radhës për fëmijë 3 deri në 15 vjeç. Drejtuesi i agjencisë Elidon Hanke afton të gjithë fëmijët që kanë ëndër modelingun të bashkohen, ndërsa prindërit të mbështesin ëndrën e të vegjëlve të tyre. Doni Models vjen pas një angazhimi serioz në evenimentin e Miss Grand Albania, kompeticionit numër 1 në Shqipëri. Vazhdojmë provat për filatën e radhës, i cili do marrë në fund të korrikut. Mirpresim çdo fëmijë të qytetit Elbasanit që ka dëshirë të ndjekë rrugën e modelingut, tashmë në qytetin Elbasanit ka një dertë hapur, siç është agjencia Doni Models. Doni Models vjen nga 3 koncerte shumë të mira dhe të bukura në qytetin tonë, siç ishte Miss Kampa 2019, sfilada e radhës për fëmijë nga mosha 3 deri në 15 vjeç, po sfilat fëmijësh do jetë në fund të kurrikut në mosha 3 deri në 15 vjeç. Më vjen mirë që nga agjencia Doni Models dolën dhe 3 vajza që përfaqësuan qytetin Elbasanit në Miss Grand Albania, ku u vlerësuan me çmime Miss Bikini, Miss Fotogenia dhe shoqëruesja e parë në Miss Grand of Albania. Ndërkohë vajzat që zum vendet e parë në Miss Kampa shkëlqyen dhe në Miss Grand Albania. Joana Kraba, Miss Kampa, u vlerësua me 2 çmime, Miss Fotogenia dhe Miss Bikini, ndërsa Emi Agoj, e cila në Miss Kampa u vlerësua Miss Eleganca, në Grand Albania u përzgjodh shoqëruesja e parë e misit. Kur arzova si Miss Kampa 2019, i cili këtë çmim më dha hapësirën të konkuroj në Miss Grand Albania, në të cilën fitova 2 çmime, Miss Bikini dhe Miss Fotogenia. Jam shumë e lumtur për hapat dhe për arritjet e mia. Po jam fituese e çmimit Miss Eleganca 2019 për sa i përket qytetit të Elbasanit. Vazhdova rrugtimin tim në Miss Grand Albania dhe u kurorizova me çmimin si shoqëruese e parë. Në fillim u zgjodha në top 500 më të mirë. Më pas mu dha privilegji që të merja shoqëruesen e parë të misit. Jam shumë e lumtur që i mbart këto 2 çmime dhe mendoj se do ta vazhdoj akoma më shumë rrugtimin e misit. Vajzat nuk lanë pa përmendur dhe producentin e talentuar Elidon Hanke, që i futi në botën e spektaklit në eventin e parë për to, Miss Skampës.